teksa në ndajnë vetëm 20 ditë nga zgjedhjet e pjesëshme lokale të 6 marsit. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve i ka bërë apel qytetarve, të cilët gëzojnë të drejtën e votës, të kontrollojnë vlefshmërinë e dokumenteve të tyre të identifikimit. Të gjithë qytetarët e bashkisë Dibër, Shkodër, Durrës, Rrogozhin, Vorë dhe Lushnje, të cilët kanë të drejtën e votës, apo mbushin 18 vjeç në datën 6 mars, nuk mund të votojnë për të zgjedhur kryetarin e bashkisë së tyre, nëse dokumenti identifikimit, pra karta identitetit apo pasaporta, nuk janë të vlefshme në datën e zgjedhjeve. Në faqen zyrtare të KQZ-s në Facebook, Iliran Cilibashi shprehet se të votosh është e drejtë, por edhe përgjegjësi qytetare. Ndaj, siguroni që në ditën e votimit të keni dokumentin e identifikimit tuaj të vlefshëm. Ndaj, komisioneri Cilibashi i bën thirrje qytetarëve që nëse vlefshmëria e dokumentit të identifikimit ka skaduar apo skadon në datën 6 mars, të drejtohen pranë zyrave të kompanisë Aleat për të aplikuar për rinovimin e tyre.